lajmet e tanishme me datë 21 të këtij muaj, planeti Adonis, i cili kaloi në sistemin diellor afërsisht 10.000 vjet më parë, do të jetë më i afërti me tokën që ka pasur ndonjëherë. Aktualisht, në mbar botën ka pasur fenomene të çuditshme gjithashtu, dhe ndërsa Adonisi po afrohet, mendohet se nuk ka lidhje rreth kësaj. Qeveritë në mbar botën po punojnë pa pushim për të zbuluar sa më shpejt origjinën e këtyre dukurive. Keq është faqur në qiell për herë të dytë. Me emrin e perëndisë së detit Poseidon, dera e diellit do të hapet. Më në fund erdhi koha. Një zemër e bardhë me krahët e një Pegasi do të hap derën e një bote të re. Nga pararësit e Atlantis na është thënë kjo legjend. Beyblade Poseidoni. Me emrin e perëndisë së detit Poseidon, ju do të hapni derën solare. Tani zgjoj zoti ynë i diellit. Daniti duhet ta marrësh këtë, Helios, luftëtari i përzgjedhur. Dani, shpërthyesi solar është yni. Së shpejti do t'i plotësojmë të gjitha kushtet. Dhe me fuqinë e shpërthimit solar, ne do të ndërtojmë një Atlantis të re. Erdi vera! Ura! Sa qef! Juhu! Ja ku është, mishi është gati. Hu, sa ku kam që pres për këtë mish! I paku i Benkej, sepse ti ke ngrën shpit. Oh, okay. Ta më falësh, harrova që kjo ishte një utull. Por ti po më tentoje që të më frisje, mor kalama. Ti e bukurosh, ja ku është, kjo është për ty, o këto. Jam, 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 jam. Pa mjatë me trajtonë si një qenë në të lojë mënyre. Por ti je një qenë. Tenti! Juhu! Të bëjmë një gërë noti në detë, quna! Unë nuk do të humbas kundër Gingës!
Asu nuk kam si të humbas nga surrat yt. Hey, Pristi, unë nuk ju thëshë të filoni që tani, more. Dreshin, ho. Në regull, ne mbaruam. Gafore, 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 gafore. Pushtimet veror janë shumë argëtuese. Dhe kjo do të thot Beyblade. 3 2 1 Shko! Gjuaj! Shko tani, Pegasus! Mojse, hum këtë shansë, shigjetar! Ha? Am barnuam pushtimet veror e tashmë? E po, ishte pa nevojshme. Po, kështu vazhdo! Nuk do t'a lejoj këtë! Jo ka shpejt, Ginga, kjo nuk kam baruar me kaq. Ha, Kenta, ti e bërë më i fort. Unë do t'a fitoj këtë ndeshje. Në regu, bëjmë të mirën tënde. Jarë fare, duket që kur Beyblade im po merë flag nga djeli. Kjo është e mrekullueshme. Shumë bukur. Tani, më në fund është koha për pjesën më të nxehtë të këtij festivali, që është në mes të verës. Betejë e kupolës binjake. Në këtë betejë, lojtarët ndahen në bloqet A dhe B. Pyetja është, kush do të jetë fituesi në bllokun tjetër? Këtu në blok jam unë, komentatori Ken. Në një mënyrë apo tjetër, askush nuk do të largohet derisa të kemi një fitues. Kështu që le të fillojmë ndeshjen. Dhe tani fitoft më i mirë. Unë do të jem ai që kam për të fituar këtë ndeshje. Shtypën në trua të Demi Arrësirës. Tash më thjesht prisni, fituesi i blokut B jam pa dyshim unë, ka doja Masamune. Prisni more, mos harroni se dhe unë do t'jem atje lartë. Dhe unë për kokë të gaforëve. Do të jem unë dhe virgjëresha e tokës që do të shkëlqejmë. E po nëse ky është bloku B, duhet të jetë një flatë për gëzimi për mua. Shko tani në sulm, një brirë është. Lëvizja super speciale. Çështja u zgjidh. Fituesi i ndeshjes Masamune kundër Benkei është lojtari Masamune. Dreqin, unë kam humbur. Kjo nuk ishte asgjë. Ha, tani më në fund erdhi gada ime të ndeshëm. Atëherë, pyes vetes se kush është kundërshtari im, por unë thjesht të targetohem së pak në çdo çast të lojës. E po mirë, më në fund është ndeshja finale në bllokun A. Dhe kush do ta fitoj vendin si përfaqësues për bllokun A? Kjo është rruga e dur, Pegasus! Aquila! Një pointje fundit, unë kam humbur. Por nejset, ju përpoqe shumë. Ginga! Tsubasa! Bëni më të mirën, djema! Le të shkojnë, përballu me mua, Tsubasa! Në rendur! Mposhta atë, Pegasus! Lëvizja speciale, stuhi sjellës i Pegasus! Qëndrimi ambicios kundrejt Aquilës! Në regu, fituesi i blokut A është Ginga Hagane. Shumë mirë, unë ja dola! Si që pristja. Shumë bukur, bërë një levizje të mrekullueshme me Ginga. Fituesi i blokut B duhet të vendoset pikërisht tani. Kushtoj një vëmendje ndërsa prezantojmë kundërshtarin tuaj të ndeshjes. Kjo është një sallë e lëvizshme. Pjesa e pasme do të hiqet në mënyrë që të dy kupolat që mund të përballen me njëra tjetrën. Qëndrimi në stadiumin përballë do të jetë kundërshtari juaj, por raundi final. Hë?
por kjo është diçka e re. Pyes veten nëse Masamune fitoi bllokun B ose ndoshta ishte Yui. E imagjinon ti ishte fitues Benkei. Çfar? Drejqin... Par... Qfar ndodhi kështu me blokun B? Është e çuditshme. Benkei! Yui! Masamune! Djema, a jeni mirë? Yui! Kush je ti? Helios. Helios? Drejqin, kjo ishte nga kthesa e tij e fundit për Yuin. Ai nuk befasti sulmoi dhe të gjithë u plagosën. Pastaj gjithçka u ngatrua. Nuk ka mundësi. Ai e bëri atë i vetëm. Atëherë, për çfarë e bëre këtë ti? Çfarë Drejqin do? Çfarë dua unë? Diçka që dua është ta lësh përtysin solar të egër sa më të lirë. Shpërthyesi solar. Shpresoj që ti të rezistosh deri diku. Çfarë mendon se jam unë? Atëherë numëro. Hë? Por në fakt, ne nuk mund të ndalojmë në një moment të tillë. Jo derisa të përballem me ty tek për tek në këtë ndeshje. Por Bëj kujdes, Ginga. Beyblade-i ti është ndryshe nga llojet tona të zakonshme. E kuptova. Por pa marr parasysh armikun. Nuk ka asnjë mundësi që Galaxy Pegasus të humbas. Pegasus. Dhe tani, raundi final i betejës së kuporës binjake. 3, 2, 1. Shko! Gjuaj! E mahniqme! Fuqit e tyre janë të barabarta! Shko tani, Pegasus! Wow! Pegasus i posulmon tashme! Me këtë ritëm, betea do të përfundoj së shpejti! Qëpar është kjo? Edhe pëthe është në sun? A i djallë është ka që në qetë? Një zemër e bardh. Me kratë një Pegasi. Do të hap derën e një bote të re! Çfar? A i po përdor fuqin e Pegasusit? Pista! Duhet të ke një të fshet e pista shpërthyesi solar. Duke shkuar në pistën e shpërthyesi solar, është e mundur që ta ndryshosh llojin e mbrojtës në çdo lloj sulmi. Pra kështu ai e ka mbajtur qëllimisht ti mbrojtës deri tani për të sulmuar Gingën. E po kjo duket sikur kërkon të mas fuqinë e Gingës. Kjo po bëhet më keq. Pegasus! Shko përpara! Pegasusi ka kaluar në luftime të ngushta, po përdor shpejtësinë e tij për të sulmuar. U zhdu? Nuk kam mbaruar. Më trego më shumë për fuqinë tënde. Çfarë po bën ai? Fotullimi i pastër jep formën e një flake. Me modeli lëvizjesh të paparashikueshme. Gota metalike e leon ato të lëvizë një kënd ku mund të bëjë sulme të vazhdueshme të fuqishme. Nuk kam parku si ky. A është e gjitha kjo fuqia që ti ke? Po ti po tallesh, është rada ime tani. Lëvizje speciale, Pegasus, breqim yjesh. E gjeta. Këta janë krahët e Pegasusit që po kërkoja. Merr një shënjeshtër, shpërthyesi solar.
Çfarë është kjo? Pegasus ishte në pozicionin e tij të veçantë të lëvizjes. Por ai u shmang. Tani ai po konsumohet dhe nga flaka gjithashtu. Pegasus! Lëvizje speciale për veluese. Ekzekutimi i zjarrit. Ha? Çfarë? Fituesi është Helios. Helios, ju keni mposhtur Gingën dhe jeni për kampion i betejës Kupolës Binjake. Ha, Ginga. Ti humbe. Un kam humbur. Pegasus. Nuk kam mbaruar. Ha? Dua një ndeshje tjetër. Lufto me mua me të gjithë forcat e tua. Çfarë nuk shkon? Dije shumë keq për humbjen tënde? Dreqin, nuk ishte kjo ajo që unë doja. Pegasus. Çfarë po bën Ginga? Nëse nuk do ta bësh ti, atëherë do ta bëj vetë këtë. Vetëm ti? Çfarë? Është e bezdishme vetëm me një ose dy për jush. Nëse doni ta provoni, atëherë do luftoni së bashku kundër meje. Çfarë? Çfarë the ti? Me të vërtetë dëgjova këtë. Atëherë do të bashkohen dhe unë. Kjo nuk është ende koha e dur që unë të pres për këtë. Le të luftojmë pra. Prisni pak dje më. Hey, je shumë vonë. Shoni, shoni. Megjithatë, unë nuk kam as pak nevojë. Një brirësh. As për ty, as për ty, as për ty. Peshorja ime! Virgjëresha ime! Është e rrezikshme. Unë mendoj se duhet të largohem nga këtu, për kokë të gaforeve. Nalo, turneu ka përfunduar, prite këtë. Çfarë thua kështu? Lufta ime, sapo ka filluar! Aquila! Ti e duke shkuar shumë larg në këtë mënyrë, përse po e bën gjithë këtë? Për hakmarrje. Hë? Për të pastruar keqardhjet e pasazheve të mi, aty ku në hodhën njerëz vërtet të bashpirt. Nuk kam asnjë zgjidhje tjetër për të rindërtuar edhe një herë vendin tim të Atlantisit. Atlantis? Ai tha Atlantis? Ai po flet për atë qytetërimin e lashtë fantazm që u shkatua vetëm brenda një nate? Pra emri yt është Ginga Hagane. Do ta kujtoj këtë emër. Pegasusi yt është gjithçka që dua të luftoj. Nuk ka rëndësi se sa shumë rezistojnë miqtë tu. Unë të thash ta ndaloje këtë. Mirë atëherë. Pegasus. Nuk ka kuptim të luftosh kundër një Pegasusi të plagosur. Nxito dhe rregulloje. Nuk na mbetet shumë kohë. Dreqin, ato tipin. Nuk do ta lëm që të shkoj kaq lehtë kësaj rradhe. Ha. Dëshiron të luftoj vetëm me Gingën ai? Sa njëri e paftyr. Bang. Helios? Po, dhe i nga të rojtë gjithë turneun. Sinqerisht, unë nuk mund të falë atë. Helios, ja? Unë nuk kam dëgjuar kur për të. A është futur në WBBA? A i nuk është futur. Dhe asbi i bledi ti nuk është regjistruar. Shpërthyen si Solan. Por ishte e vërtet, a i tha se kërkon të një hakmarje dhe donë të rindërton të Atlantis, përveç kësaj e ka një shpirt luftarak të jashtë zakonshëm. Atlantis? Eh? Pra a i e mërë famë keqësh për hapur gjithandej, do me thënë. Babi? Ginga,
A e di për qytetërimin në New York që u shkatrua brenda natës? Ti duhet ta kesh dëgjuar më parë për qytetërimin e lashtë fantazëm të Atlantis, apo jo? Po. A është e mundur që ata po përpiqen të ringjallin Atlantis në të tashmen? Nëse kjo është e vërtet, pse duhet përdor një turne Beyblade për ta bërë këtë? Çfarë është ky shpërthimi solar? Këtu qëndroni gjithë problemi. Hikaru Kun. Në rregull. Do të filloj hetimin më një herë. Në çdo rast, ju duhet të qëndroni të fortë derisa të dim detajet. E kuptuat? Mos bëni ndonjë budallallëk. Drejçin. E po atëherë, unë mendoj se nuk mund të bëj asgjë derisa Pegasus të riparohet. Ha? Si është gjendja Pegasusit? Është me të vërtetë serioze. Sigurisht rrota është presaritur, por shiko pak. Përfaqja e rrotës metalike është shkrirë. Është sikur Beyblade i yt të jetë futur në furrë. Si ka mundësi t'i ndodh kjo gjë Pegasusit? Te legjendari Helios që nga Atlantis. Ha! Kjo nuk do të kishte ndodhur nëse do të kishim shijuar pushimet tona verore. Hej, Madoka! E kuptova, thjesht po thoja. Ma lër mua riparimin e Pegasusit. Çfarë dreshën po bëni? Kinga, faktikisht ti duhet të na ndihmosh tashmë. Është e rrezikshme kur Masamune të ndeshet i vetëm kundër Heliosit. Si mund ta lija të ikte me kaq ai tipi? Unë do t'ja dal vetë kundër atij, do ta luftoj atë, unë do ta shkatroj atë djalë, kështu që mi hiq duart o lop deti, se ma acarove. Çfarë dreshin bërë, mor Masamune? Hej, Ginga, nëse nuk do të ishe kaq patetik atje, kjo nuk do të kishte ndodhur kur. A nuk duhet t'i kërkosh falje Pegasusit? Hej, mos ta dëgjoj më këtë që sapo the Masamune. Unë sigurisht që do të marr një shpagim gjithashtu. A nuk supozohet ta marr unë atë shpagim në vendin tënd? Dhe sikur të duash, ti nuk mundesh Masamune. O, kështu qënka? Besoj se je i friksuar tani. Hej, Ginga, po ma acaron komplet me këto që po thua tani. Hej, Djema! Duhet të silani serios në dhomën e mirëmbajtjes. Nëse doni të luftoni, atëherë dilni nga këtu. Madoka. E frikshme. Atëherë, unë do të shkoj atje. E po mirë, bëj ç'të duash. Në rregull. Më prit tani, Helios. Ku mendoni se po shkon ai? Ne mirë që nuk dimi identitetin e armikut ton, por as vendodhin e tine nuk e dim. Unë thjesht kam për të pritur disa prova konkrete nga timat. Madoka, dhe sa kohë do të marrë riparimi Pegasusit? Do të bëhet nesër, por ajo që dua të them është, por nëse dëshiron që të bëhet në mënyrë perfekte do duhen 2 ditë. 2 ditë. Në rregull, do të ndihmoj edhe unë. Duket se e ke gjetur. E vërtet. Faktikisht ky ishte kushti i fundit, por megjithatë ne ende na mungon fuqia për të rindërtuar botën tonë. Më pas ne duhet të nxjerrim fuqinë e plotë të Pegasusit që në këtë mënyrë ti do të përdorësh shpërthimin solar. Në rregull. Ha. Së shpeti, do t'i kapim ata, s'por dhjakët mjeran. Unë shpresoj të kem një shije të mrekullueshme. Por Tobi jo, a është e vërtet plani i që po ndërthur? Sigurisht që është. Do t'am poshtë Gingën dhe do t'am mund atë Heliosin gjithashtu. Pasi ti ka përcej këta të dy, do të kërcej në pikën e më stipër me të arritjeve të mija. Çfarë ka për të shqetësuar tani? Më t'ingullon si një skem e thjesht, apo jo? Skem? Ma lër mua në dorë këtë gjë. Shka qëllo!
E çuditshme. Kjo është e çuditshme. Një augur jashtëzakonisht i keq është këtu. Se shpejti ka për të ndodhur një fatkeqësi e madhe. E po faktikisht thonë se kohët e fundit ka pasur më shumë fenomene të çuditshme, gjithashtu. Spërkatje, gafore, gafore! Ka qenë një kohë gjatë gafore, fukamër Jotaro! Gaforja! Drecin e marte mira, kjo nuk do të kishte ndodhur po të mos kishte dërasa mangët a inginga. Këtë her Heliusin do t'a qej vetë si do që të jetë puna. Dhe këtë do t'a zhjith vetëm vetë. Ku je Helios? Dil këtu për para dhe le të luftojmë. Helios. Zoti madh, Drecin! Ku Drecin një fshehur, Helios! Dil tashmë këtu, more spurdiak! Dëshiron ta dish se ku është ai? Atëherë ndoshta duhet të them gafore! Po ju kush jeni? Çfarë do të bësh gafore? Shpërthimi solar? Helios? Çfarë po bën ai? Hë? Çfarë nuk shkon? Hej! Ku keni ndërmend që të më qoni kështu? He? Ju thatë se dini se ku është Heliosi, por a është e vërtet kjo? Unë duhet që ta mbaj sekret këtë. Ata herë së pari, pa shenjat të liga fenomenale të çuditshme, dhe tani, ka një lojtar Beyblade misterios? Gjithashtu gafore, kjo ligësi mund të pastrohet vetëm nëse njeri u jeton nga Ying dhe Yang. Por pse mos odhe këtu një herë? Por pse ky djalosh do që ta mbosh Heliosin gjithashtu? E po Tobio tha se ne mund ta marrim këtë spurdhjakun si një karre. Tobio? Në fakt nuk përmend asgjë. Drecin, hiqni dorën me këto ankesa tuaja tani. Çfarë nuk shkon me ju? Humba me no. Gjithsesi, si do që të jetë, unë do të hakmerrem ndaj atij djalit Helios. Pra, nëse do të më pengoni, më mirë përgatitoni, kuptuat? Unë thjesht të sugjeroj të heshtësh pa i prishur punë vete, sepse ti ai që po më pengon mua. Çfarë the? Ça Drecin ke? Hej, a mund të ndaloni së luftuari derisa të arrim atje? E gjeta atë? Tani, ju të dy, zitoni shpejt, tani, juhuhuhu! Hej, prit pak! Zoti Bakin. Nësë ata vi në këtë drejtim, atëherë është shumë mirë. A nuk mendonë se i e gati tani? Është radha jote, Helios, koha po mbaron. Thjesht sulmoj ata, dhe drejtoj krahët e Pegasusit në Akropol. Mos harro kur poshtërimin e parardhësve tan, Helios. Kthe e kohën që humbëm, me zemrën tënde të bardhë gjithashtu. Drita e shpresës do të shkëlqej nga kjo faltore. E kuptova, Zoti Bakin. Gjithçka, të hyrë të botës tonë të re. Çfar? Ku jam unë? Pegasus! Ishte i gjithë i fajim, më vjen keq Pegasus! Si ke plagët? E po herën tjetër do të je më i kujdesshëm. Pasi të je shëruar, këtë herë në të dy do të merremi me Heliosin një herë përgjithmonë. Në rregull, Pegasus? Ë? Çfarë nuk shkon, Pegasus? Çfarë është ajo? Ai lënduar? E mbarova!
Pegasus, ku jeti tani? Ku është Pegasusi? Ha, çfarë po flisin në gjumë? Nëse do të shikosh Pegasusin, atëherë ja ku është. Pegasus! Më vjen shumë keq, unë isha në gjumë gjatë gjithë kohës. Pra, ti e mbarove këtë? Po, është komplet i riparuar. Faleminderit tënde, unë e përfundova më shpejt nga sa e prisja. Pegasus! Gëzohem. A nuk është e mrekullueshme kjo, Pegasus? A është Ginga këtu? Babi? Më falë që e zgjata ka shumë, por më në fund gjetëm informacione. Hikaru. Në rregull. Atlantis ishte një qytetëri milash legjendar. Njerëzit kanë shkruar për të për vite me radh. Ishte diçka e quajtur Ori Halkon që e mbajti këtë cilivizim tek qytetërimi i vjetër legjendar. Ori Halkon? Un kam dëgjuar për këtë. Është një metal misterios që fshin një fuqi sekrete, apo jo? E drejtë. Po ashtu vlen të përmendet diçka. Në kohën e Atlantis, Ori Halkon mund të jetë përdorur tashmë. Kjo është me zhvilluar me lurat e kohës moderne të rrotullimeve Beyblade që është zgjuar si fuqi. Atëherë, kjo të të thotë... Ajo çfarë Hikaru donte të thoshte është që ndoshta në të kaluarën tonë njerëzit e Atlantis kishin diçka të ngjashme me Beyblade. Nuk ka mundësi. Për kokë të gaforeve ne kemi mberritur. Ne kemi mberritur. Ne mberritëm, por askush nuk është këtu. Kjo nuk mund të jetë e gabuar. Prisni pak, kjo është e çuditshme. Ë? Këtu është duke u shfaqur një ishull. Është një ishull me pamje shumë të keqe. Është Heliosi. Ë? Ne duhet të luftojmë kundër atij për kokë të gaforeve. Ai duket shumë i ashpër. Ata kishin diçka të ngjashme si lorat e Beyblade? Nëse kjo është e vërtet, pse duhet përdor një turne Beyblade-i për ta bërë këtë? Në fakt, fshati koma ka një histori të ngjashme me këtë. Ë? Beyblade kanë lindur në të kaluarën e largët. Kishte një fis që kontrollonte një hyni që ngjante Beyblade-ove. Kjo mbetet ende në rekordet e fshatit koma gjithashtu. Mos vall po të interesonte ky fis? Siç po thosha, që ky fis gjithashtu u shkatrua nga tërbimi i asaj hynie, dhe një gjë tjetër. Ha? A të thot kjo që shkatrimi i Atlantis ishte dhe, ha? Çfarë? Në Atlantis, Beyblade Ori Halkon që ata ndërtuan, mund të jetë hynia e fisit të lashtë të legjendën në fshatit Koma. Faktikisht, ne mund të flasim për të njëjtën gjë gjithashtu. Atëherë kjo është arsye pse Atlantis u shkatrua brenda një nate. Ishte Beyblade Ori Halkon. Ky është shpërthimi solar. A mund të lidhet kjo me fenomenet e çuditshme në mbarbotën? Ne nuk mund ta konfirmojmë këtë. Megjithatë, është vërtet që Ori Halkon është i rrezikshëm. Nëse ajo fuqi e pavdekshme lëshohet, gjithçka merr fund në këtë botë. Por kjo është e çuditshme. Heliosi po planifikon të rindërtoj Atlantis, apo jo? Atëherë pse po përdor një Beyblade kësht të rrezikshëm? Ora, nuk është e gabuar kjo gjithashtu, pse duhet të luftojnë Pegasusin? Nuk e di ende. Unë gjithashtu do të vazhdoj të mbledh informacione, keni kujdes sonte, djema. Më kontaktoni nëse gjeni ndonjë informacion. Ori Halkon dhe legjenda e shkatrimit. Unë kam një ndjenjë të keqe. Le të shkon tani, Helios! Ha-ja! Një brirësh! Në këtë rast, kundërshtari yt do të jenë peshqit e mi! Të gjitha forcat e natyrës, nuk ka rëndësi kundërshtari. Kjo është një botë e krijuar nga peshqit dhe është e pamundur të shpëtosh. Lëvizje speciale! Nisja devijuese!
Nisja devijuese. Gafurre! Tani ti je në kohën time. Unë do të jap një shije të veçantë aftësisë së holl të peqve termik. Mos më merr nat mbas kësaj. Kjo është goditja e Zotit. Mos e merr personalisht. Kjo është e gjitha e rreme. Çfarë janë duke bërë ata? Ai është një gafore e imët, dhe kur nisja devijuese të shkrihet, ne do të kemi shansin të fitojmë si me të mirët. Shansin? Ku është shpërthimi solar, thyen dimensionin tjetër. Kjo është koha e përsosur për ta goditur atë. Me atë plan dhe fuqinë tënde idiote, ne mund ta shtypim atë pleshtin. E kuptova. Pra, ky është plani? Në fakt nuk e kuptoj shumë, por fuqia ime idiote mund ta mposht atë tipin? Unë do ta them kur të jetë koha e duhur. Po, kjo është më mirë. Duke pasur si kundërshtar një brirëshin dhe peshit, shpërthyese solar do t'i mbaroj fuqia. Në këtë qast, unë do të përdor lëvizjen time të veçantë kundrejt shpërthyesit solar. Ai është brisjap i vdekje prurës, ta da. Ha, nuk ka mundësi që ai të presë që unë të qëlloj kundër ati tani. Ai nuk mund të largohet kur brisjap i vdekje prurës të zbres nga qieli. Shkoni në sun, peshi! Nuk më pëlqen kjo. Çfarë? Me të vërtet mendon se Zoti yt i rrem mund të më mposht mua? A? Kjo është e pamundur. Ai rrotullimi i valëzuar po ndryshon rrjedhin e atmosferës me këtë ritëm, nisja devijuese. Unë nuk kam nevojë për Zotin tën të rrem. Të vetmi që duhet ta quash Zot është shpërthyesi solar. Bëje tani! Po, një brirësh! Çfar? Çfar? Nuk më pëlqen kjo! Kështu që ju duhet ta paguani me këtë! Ai më toka se kuptoj! Tobio! Jini të gjithë të rem. Ky ishte një sulm i befasishëm? Pra kështu vepron një ushtar? Kjo është e gjitha për shkak të njerëzve si ju, që Atlantida jon u bë kështu! Ka ndonjë gjë që nuk shkon, Helios? Zoti Bakim? Nuk të mjafton vetëm besimi. Unë thjesht nuk jam mjaft. Kjo është e natyrshme kur përdor këto Beyblade të përkohshëm, por ti vetëm do të duhet të mësohesh me të. Po, sikur ta provosh edhe një herë. A? Së shpejti perëndia jonë e diellit do të shfaqet para teje. A nuk është një Beyblade që është ndërtuar nga një titanit, Zoti Bakin? E ke fjalën reale? Mendoj se mund ta shprehësh kështu. Zoti Bakin, mund të më thoni pse toka u shkatërrua kohë më parë? E po, siç e shikon. Fajne kishin njerëzit me zemër të shumtuar. Njerëz me zemër të shumtuar? E vërteta është se ndonjëherë njerëzit kanë frikë nga fuqia e të tjerëve. Njerëzit e vendeve të tjera kishin frikë nga Orihalkon i Atlantis. Ishte për shkak të takimeve me ata mashtruese të tmerrshëm që kështu u shkatërrua. Hë? Gjithçka ishte për shkak të epshit, cilis dhe tradhtisë së atyre njerëzve të shumtuar që donin Orihalkon ton. Kështu na u vodh jeta jonë e qetë. Kjo është e gjitha. Por kjo është tepër mizore. Por ende, pasardhësit tanë kanë dëshiruar për të pasur një të ardhme. Ne do të kontrollojmë të vetmin faktor që ka mbetur për perëndinë e diellit, të perëndërisë që vlen thellë në det. Ky është shpërthyesi solar. Merre këtë! Tani perëndia e diellit është zgjuar. Asnjë për jush nuk është i kualifikuar për të mbajtur këtë Beyblade. Me këtë fuqi, unë do të rivendos Atlantis me shumë siguri! Çfarë është ky vend?
duke si festivali kulturor ose diçka e tillë, por dua të di më shumë se çfarë është ky vend. Ë? Kjo është sigurisht që është qetë. Pyes veten a është rregulluar tashmë Pegasusi? Mos u shqetësoni. Më vjen keq, por ai me të vërtetë duhej një ndihmë. Dy të tjerët patën fatin të largoheshin, por për shkakun e atij. Ë? Maj Samune! Pra ata e pan Heliosin. E të mekshme. Por pse e bëri ai të gjithë këtë? Ai e bëri këtë si paralajmërim. Si paralajmërim? Ginga. Kësaj radhe ai po të pret në port. Çfarë the? Është një ftesë nga Heliosi. Një ftesë? Çfarë ke ndërmend që të bësh, Ginga? Nuk ka të bëjmë atë që unë dua. Këtë herë nuk kam ndërmend që të largohem me turp. Ha? Prit. Sikur e të lëshoj fuqin e pavdekshme të shpërthimit solar. Kjo është një arsye më shumë që unë duhet të shkoj. Nuk mund të lë që të shkoj diçka kaq e rrezikshme si kjo. Unë vetë do të marshoj atje dhe do të jap fund planit të tij gjithashtu. Do të vi dhe unë, Ginga. Edhe unë. Edhe unë kam për të ardhur. Po, dhe nuk ka asgjë që të më ndaloj mua. E po si mund të mungoja dhe unë? A ndihesh mirë, Masamune? Kjo nuk është asgjë. Pra kjo është? Është nga baza e tyre, atëhera ta duhet të kenë një strelundruese gjithashtu. Po thuaj se erdhi koha. Koha që dëshira jonë të përmbushet është po thuaj se këtu. Helios. Më vjen mirë që erdhe, Hagan e Ginga. Tani më në fund janë plotësuar të gjitha kushtet. I pari është perëndia ynë i diellit, shpërthyesi solar. Zoti i diellit do të ringjallë ndërsa rezonon me Adonisin që po afrohet. Çfarë the? Të gjitha fenomenet që po ndodhin nëpër botë janë ndëshkim nga perëndia e diellit që po ringjallet tashmë. Një ndëshkim? Pra ai Beyblade po shkakton fenomene të çuditshme? Siç e mendova, është për shkak të ndikimit të Orihalkon. Ne parashikuam që nëse mund ta gjenim këtë faltore të Atlantis, ne do të zotërojmë perëndinë e diellit. Një kusht tjetër është të kesh një luftëtar që mund të durojë fuqinë e madhe të perëndisë së diellit. Kjo është zemra e bardhë dhe Heliosit i cili dëshiron rimëkëmbjen e Atlantis. Zemër të bardhë the gjëti, tani a fute kot fare. Dhe tani, kushti përfundimtar është? Të marrë krahët e Pegasusit! Pegasus. Para arsit tan nga Atlantis kishin një legjendë të vjetër që do të tregonin. Me një zemër të bardhë dhe krahët e një Pegasi, do të hapet dera në një botë të re. Kur të zgjohet perëndia e diellit, bota do ta njohë edhe një herë Atlantidën. Un kam nevojë për Pegasusin që ti ke. Pa marrë parasysh asgjë, mua më nevojitet ai. Edhe nëse beson në një legjend, të bësh të gjitha këto nuk do të thotë që do të plotësoj dëshirën. Çfarë? Nëse zgjon perëndinë e diellit, edhe nëse kjo e rikthen Atlantis, bota mund të shkatërrohet, Helios. Orihalkon është i rrezikshëm. Dënimet të ringjallës së saj ka shkaktuar fenomenin të çuditshme kudo. Cili është kuptimi sipas jush? Kuptimi? Ende nuk e paske kuptuar ti? A nuk e di se fuqia e Beyblade-it të bërë që ke ti nga Orihalkon është ajo që shkatroi Atlantis, Helios? Marrëzi. Ëh? E si mund ta vërtetoni ju këtë? E po, ne jemi ende duke hetuar.
Pse hynia jon mbrojtës e do të dëshironte të shkatërronte Atlantis? Helios! Mirë! Legjenda Atlantis është absolute! Mos e lejo që të të mashtrojnë! Në regull, zoti Bakin! Helios! Atlantis u shkatrua për shkak të tradhtisë si njerëzve si lloj juaj! Por ju e në të fajsoni perëndin e djelit? Eja pra, Ginga! Më je fuqin e Pegasusit! Ti budala kok fort! Ai nuk ka për të dëgjuar asnjërin. Por çfarë do të ndodh nëse ne luftojmë tani? Ha, në këtë rast do ta zgjidhun këtë punë një herë mirë. Ndalo pak, ti nuk je mirë në gjendje. Ha! Sa herë ju do të më nënversoni? Masamune! Ndalo tashmë, një brirësh i është mbushtur. Çfarë ndësi e ka? Shku qëllu! Shku tani! Shqetar! Vesoria! Ekzekutimi flagëve të zjari! Oh, shqetari! Demi! Vesoria! Vazhdo përvilloj këta smurdjakët! Kur të vi Atlantis, bota nuk do të ketë nevoj për bej blej të rem! Ndaloj atë! Ndaloje tashmë! Ndaloje! Unë jam ai që dëshiron të luftosh, apo jo? Por në këtë rast, lërini të gjithë të tjerë të qetë! E kuptoj, kjo është më mirë. Kur të të mposh duke përdorë të gjithë forcën time, shpërthyesi solar do të fitoj fuqin e ti të vërtet, por është e pa kuptim të nëse nuk jep gjithë shka. A është kjo arsyeja pse ti doje që unë të jepja gjithë shka, kështu që ti... Qfar nuk shkon me këtë? Ne nuk mund të alidim një Atlantin të re nëse ka bej blit të rem që ta shkatrojnë atë. Qfar të ke që ka të sakrifikosh ata për të rinjallu bej blitin e vërtet të ndërtuar nga të partë ati vendi? Kjo është e pa falshme! Unë mund të mos di për Beyblade-t e vërtet, po për ne dhe në historinë tonë, shpirtrat e Beyblade-ve tani janë të çmuar! Do të bëj që ta kuptosh këtë, Helios! Mos e lufto atë! Ai thjesht dëshiron të përdor fuqinë e Pegasusit! Atëherë do të më duhet që unë të fitoj! Unë definitivisht nuk do të humb as kundër atij! Nëse Beyblade yt është perëndia e diellit të Atlantis, atëherë imi është Beyblade i legjendar i fshatit Koma, Galaksi Pegasus! Ginga! Kjo është thjesht perfekte! Le të shkojmë, Helios! Atëherë eja, Ginga! Shkojmë! Shko tani, Pegasus! Mosu nga dalso, a i po largohet! Mirë, ky është shpirti luftarak, shpërthyesi solar! E ndryshoj mënyrat! Si mund ta fitoj këtë ndeshje? Mos mendo se do të humbas vetëm për këtë! Pra, kështu e bëre! Pegasus! Çfar? Pegasus! Sjellësi stuhis! U zhduk fleka shpërthyese solar! Djeli ka për ta djegur tokën, me ngjyrë të kuqe! Mos u thall me fuqinë e perëndisë së djelit! Çfarë nuk shkon? Vetëm kaç mund të përballosh ti?
Pegasus! Shko për para, Pegasus! Andërin të arjujeve! A është kjo e një të fuqisë më parë? Kjo nuk është as pak e njëjta. Tani që unë di sekretin e shpërthyesit solar, tashmë nuk ka shanse që unë të humbas. Unë kam për ta mbrojtur botën me duart e mia. Hiqi ato flak, Pegasus, me krahët e tua! A nuk mjaftoi vetëm një goditje? Ajo godit ishte thjesht sa për të mposhtur më të mirën time. Por nuk je keq. Faktikisht as ti nuk je. Tani jam duke kuptuar pse legjendës së Atlantis i duhet me patjetër krahët e Pegasusit. Hë? Ky është luftëtari që mund ta njohë këtë epokë. Helios? Megjithatë, kjo më bën të qartë. Kur të të mposh këtë herë, Ori Halko mund ta zëvendësoj me Beybladin tënd. Kjo do të jetë hakmarrja ime. Do të jeni shenjë e ringjalljes së Atlantis. Do ta shohim atë herë. Megjithatë, ne dhe shpirtrat tan Beyblade kemi një lidhje që nuk mund të mposhtet kurrë gjithashtu. Për hir të gjithë miqve të mi anë mban botës, unë me patjetër do të mposht. Greva e Radhës ka për ta zgjidhur këtë. Qemi të mestuhishëm se më parë. Për shkak se shpërthyesi solar pozicion fenomene të çuditshme që po përforcohen gjithashtu. Mos e humb këtë betejë, Ginga. Me këtë ritëm bota jonë do përfundojë një lloj si Atlantis. Daloje shpërthyesin solar. Shko tani, Helios. Lëvizje speciale për vëluese. Ekzekutimi i zjarr. Shko për para, Pegasus! Kjo është potenciali plot, midis me dhe Pegasusit, lëvizje speciale Galaxy Nova! Po, aja doli me të vërtet në loj. Tashmë bota jonë është të shpëtuar, djema. Kam humbur. Hakani, Ginga, nuk mund të të mposhtja as me fuqin time të plot. Akoma jo, tani, ëndra ime për të rinxhallu Atlantis. Helios. Zoti Bakim, ju kërkoj ndjes për këtë. Ti bërë më të mirë. Shiko, tani dera e botës së re me siguri do të hapet. Çfarë është ajo? Çfarë po ndodh kështu? Ginga, përse mundi që Heliosi ta bëjë të gjithë këtë? Jo të gjithë jeni budallëj. Misioni Heliosit ishte vetëm të nxirrte të gjithë fuqinë e Pegasusit. Nuk kishte rëndësi se kush e fitoi betejën, kështu që nuk ka asnjë problem. Çfarë? Nuk kishte rëndësi se kush fitoi?
Përthyesi solar nuk është gjë tjetër veç se një përforcues për të përforcuar fuqinë e Orihalkunit. Gjatë një lufte me fuqi të plot, me Pegasusin dhe Perëndin e Diellit, Orihalkun do të ruaj mjaftueshëm energji. Energjia do të afrojë Adonisin. Qëllimi im është ajo që të bjerë në tokë. Pra, kjo është e gjitha. Çfarë the ti? Nuk mundesh! Se ti e bën këtë tokë, do të... Po është edhe ta bëni diçka të tillë. Sepse krijimi nuk mund të ndodh pa shkatrim. Që detyrimet që lulzuan pasi Atlantis u zhduk, ato në fund të fundit janë të reme. Pasi shkatërohet gjithçka, atëherë që detyrimi Atlantis do të ndërtohet së shpejti në sipërfaqe. Kjo botë e reme dhe Adonisi do të bëhen thjesht pluhur. Kjo është e gjitha. Zoti Bakin. Ai është i çmendur. Kjo është e vërtetë. Nëse ai lëshon një planet të tërë, ne do të pra do mos të ne do vdesim apo jo? Do të vdesim. Ky akropol do të na jap streh nga çdo lloj ndikimi dhe kjo është më së qartë. Strehim? Po. Kur Adonisi të rëzohet dhe toka të rënohet, kjo anije do të shërbejë si një ark për shoqërinë e re. Pra kjo është arsyeja pse e keni këtë anijen gjigande. Por kjo është... Si mbreti botës së re, unë do të dëshmoj shkatërimin e qytetërimit të rem nga larg. Unë do të sigurohem për këtë lart në qiell. Ti një mbret! Pra ju keni për të shikuar të gjitha ndodhit nga larg? Helios, ti tashmë mund të vish me mua. Prisni, prisni vetëm pak, zoti Bakin. Ringjallja e Atlantis është barra jonë. Por prap me gjitha të, unë nuk dua që kjo botë aktuale të fshihet për gjithmonë nga faqja e dheut. Helios, kjo është hakmarri për shkatërimin e paraardhësve tanë, si nuk arrin të kuptosh këtë? Por në fakt, me gjitha të, nëse ne e arrim që ta bëjmë këtë, ata du të kalojnë të njëtën gjë, që bëri Atlantis në të kaluarën. Është e vërtet kjo e ardhme që na tërgoj Perëndia e Diellit, zoti Bakin? Helios, ti në fakt... Jo lutem përgjigjuni, zoti Bakin! Të ardhmen që na tregoj Perëndia e Diellit, ha? Zoti Bakin! Në këtë rast, Helios, qëfar do të bëje nëse do të thoja se isha Perëndia e Diellit që shkateroj parardhësit tanë? Ajo që sa po unë thash në fakt ishte e vërtet. Atlantis përbaroi në të kaluarën dhe me shpresë të të rritet edhe më shumë, por fuqia e madhe e Orihalkunit u rrit tepër dhe si rezultat, për shkak të tërbimit të Orihalkunit, fatkeqësitë natyrore goditën gjithçka. Atlantis u fundos në fund gjithashtu. Atëherë tashmë, ne po trajtojmë njerëzit e kësaj bote që të mund të ndërtohet Atlantis? Për të nxjerr fuqinë më të madhe të Orihalkunit, më duhet një zemër e bardhë me dëshirën e pastër për të ringjallur Atlantisin gjithashtu. Pra, kjo është e gjithë e vërteta. E pamundur. Pra, do të thënë gjithçka që unë kam besuar paska qenë. Është e pamundur. Është fiks ajo që Pegasusi u përpoq të më thoshte diçka në ëndër. Lufta me Heliosin nuk do të zgjidh as edhe një gjë. Përkundrazi, do të sjell epokën më të tmerrshme në botë. Por, prap se prap unë. Ha, dreqin, që kuptim ka e gjithë kjo hakmarje, për qëfar për rinë gjatë një Atlantisin? Ju jeni ata që e keni gëpim! Doni qëfar të doni, por numërimi mbrap shtash më ka filluar. Ju të gjithë mund të prisni këtu për shkatërimin tuaj. Hej ti, ke për ta paguar për këtë more!
Planeti Adonis ka filluar të afrohet me tokën. Shanset që ai të godasë tokën i janë rritur në nivele emergjente. Po kështu, dukurit e çuditshme në mbar botën janë duke u bërë më intensive momentalisht. Kjo është vërtet e tmerrshme. Ky është i gjithë fajori i Halkosit. Pra, kjo do të thotë që friga jonë më e madhe është bërë realitet. E vërtet. Lëvizni, largoni nga rruga jonë. Shko dhe qëllo. E, qëfar? Aquila! Tu basta! Ginga! A? Vazhdo për para, Ginga! Mu të lejoni atë të largohe, duhet të marri më anije. Anijen? Ti mund të ndalosh Adonisin me fuqin e Pegasusit, në këtë mënyrë do të kesh mundësi të ndryshosh këtë. E kuptova, unë do të shkoj në hapsirë dhe do të mposht Adonisin bashk me Pegasus. Ha? Të mposht është Adonisin? Kjo tingëllon interesante, thjesht ktheu shëndoshe mirë Ginga. He, prisni! Le të shkojmë në atë drejti, që të kontrollojmë për anijen, tani, zitoni. Këta tipat me mantel na i lër neve! Tani vazhdo për para, Ginga! Në regull, unë kam besim të kjo djema! Hë, tani vazhdo për para, Ginga! Nuk do e lejojmë këta! Qfar? Helios! Le të shkojmë, Ginga! Hë? Vetëm krahët e Pegasusit nuk mjaftojnë, do të vi edhe unë! Hë? Hej! Hej, prisni! Është përgjësia ime që t'ja fund kësaj. Në një farë mënyrë me duhet të parandaloj Adonisin që të mos përplasë me tokën. Nëse Beyblade tanë bashkëpunojmë së bashku, ne mund të mbrojmë planetin tokë, kështu që le të shkojmë së bashku. Po! Vishini ata, mos i lejoni që të largohen. Do t'i lejojmë ne që të largohen. Pesoria, dita e fundit e gjykimit të stelit! Shumë bukur! Të lumë t'ju tendo! Haha! Nuk ishte asgjë! Madoka, ne duhet të marrin kontrolin e anijes, kështu që eja me më. A? Po! Prisni! Nuk do t'ju afalë nësë ndërhyni! Ju duhet që të na jepni anijen! Zoti Baki, ju lutën, daloheni këto marrëzi! Helios, a mos vall Kinderman që dhe ti ta tradhëtosh Atlantis kështu? U mashtrova! Ti me manipulove mua, apo jo? Më thuaj diçka tani! Kjo është e vërtet, po për shkak të kësaj dëshira ime mund të plotësohet. Rezistoni sa të doni, por është thjesht e kohë. Dua të keni parasysh se Adonisi së shpejti do ta shkatërroj këtë botë. Si guxon të thuash se është e kohë? Unë do ta ndaloj këtë me patjetër. Shko dhe qëllo. Ha? Çfarë është kjo? Beyblade im është Posedoni erët, a ishte hyni jam brojtës e Atlantidës e lasht. Në këtë Beyblade banon perëndia e diellit, ju nuk do të bëni një hap më tutje nëse nuk mund të mposh një atë. E martë e mira, ne nuk kemi shumë kohë që të merrimi dhe me këtë gjë tani. A ka ndonjë zgjidhje? Pa marrë parasysh se çfarë pengesash do të bëni ju, Adonisi do të arrijë në planetin tokë së shpejti. Atëherë do të jetë tepër vonë për ju që të luftoni. Ginga! Helios! A je mirë! Ginga! Daloni! Tashmë ndaloni, bota do të shkatërrohet, kështu që nuk ka asnjë arsye që të përpiqeni ta shpëtoni atë. Helios, më lër të shkoj tani. Mos u bëj budalla, Ginga. Me këtë ritëm do të na marrë të dyve kjo rrjedh. Të lutem, ti duhet që të shpëtosh botën, Helios. Çfarë po thua kështu? Mjaft bërë shaka. Çfarë? Çfar ishte? Luani? Çfar po bën kështu? Largo nga këtu, Ginga!
Tategami! Atëherë, unë do t'jem kundështari, Plakush. Kush mendon se jeti spërdhja, ke ndërmen që t'me pengosh? Ti ajnë që po më pengon, Plakush. Ginga! Më mirë largohu që këtu! Faleminderit shumë, Tategami! Prisni! Hej, hapeni derën, spurdia! Lutem, nxito, nuk kemi shumë kohë. Prit vetëm pak. Programi sa po ka përfunduar, më pas Ginga duhet vetëm të hip në ata anije. Shko për para, luan! Renda Beyblade ti mërë sotit tetit Poseidon. Me të vërtet beson se mund të amboshtësh, ratit atë Poseidon! Luan! Ti nuk mund të bësh tot asgjë. Tani ti do të ftesësh në det. Hiq dorë nga shpresat e larta. Shko tani, Luan. Tategami! Nxito! Por si duhet ta kontrollojmë këtë gjën tani? Fal zotit! Ju tash magi të shëndoshe mirë! Madoka! Unë kam për ta nisur këtë! Më pas kompjuterin do t'ju tretoj për ta Adonis! Ti duhet të shpëtosh tokën, Ginga! E drejt, ma lër mua! Madoka! A? Qfar? Kur të kthejmë do të shkojmë për sëri atje. Dua të them në plajsh sa për të shlodhur, të gjithë së bashku. Ky është një premtim. Është gati për nisje. Niset për 30 sekonda. Ania? Mos jam bat nga këtu. Unë jam kundështari, Plakush! Lëvizje speciale! Qfar? Tash më sulmo, Luan! Lumbi e kështë për ty! Kjo është e pamundur! Të ke! 2, 1, le të ndizet! Shko për para, Ginga! Atëherë kjo është. Le të shkojmë, Ginga. Mirë. Sa i madh që është. A mundem me të vërtetë që unë ta mposht këtë? E po nuk kam zgjidhje tjetër. Unë kam besim të këti, Pegasus. Ginga. A? Vë bas që nëse do të takoshim në rrethana të ndryshme, ne do të kishim qenë shok shumë të ngusht sot. Çfarë po thua kështu? A nuk kemi shok ne tani? Ne të dy po bashkëpunojmë që ta heqim atë gjë. Shpërthyesi solar i yti dhe Pegasusim do të mbrojnë botën e të gjithëve. Një zemër e bardh hipu mbi krahët e një Pegasi. Tani e kuptoj.
legjenda e Atlantis, për ty e ka pasur fjallën. Mirë, le ta bëjmë këtë, Ginga! Në rregull, le të shkojmë! 3, 2, 1, shko! Më duket nuk funksionoj. Pra kjo është... A mos vallë është ajo? Bota tashmë është shpëtuar. Ma, ja, doli! Po, të lomë shumë! Të lomë, Ginga! Po! Më vjen keq, por tashmë i erdhi fundi s'ke mësuaj t'ullët. Përgjigju! Përgjigju! Ginga! Ginga! Hej, a mund të më dëgjosh? Përgjigju! Përgjigju! Përgjigju, Ginga! Unë jam mirë, Madoka! Ne ja dolëm! Ginga! Prej i sigurt? Falë zotit! A nuk është e mrekullueshme kjo, Helios? Po është. Është pami shumë e bukur. A nuk duket vërtet bukur? Po, uroj që të gjithë ta shikojnë. Pak më parë, unë doja që t'jepi a fund tokës. Po, falteje, ne ishim në gjendje që ta shpëtonim planetin tokë. E po, le të shkojmë në shtëpi, në tokën tonë. Mirë, dhe ne do të ndeshemi kur të kthehemi. Stina e Verës është perfekte për Beyblade. くじけてしまいそうな声